dita e djeli nuk ishte ditë pushimi për policinë. Ministri e punove të brëndshme njëftoj se vetëm gjatë ditës e djeshme, policia ka sankcionuar 666 shofer në tërë teritorin e vendit, të cilët kanë levizru me shpitesi më të madhe se ajo e lejuara, duke mos kursyre edhe vendit e banimit, Në këtë aksion janë sankcionuar 666 shofer, prej tyre 25 shofer kanë qarkulluar me shpetsim bi 50 km në orë nga shpetsi e lejuar, ndërsa 7 shofer kanë qarkulluar me shpetsi bi 70 km në orë nga shpetsi e lejuar, po ashtu është konstatuar se 349 shofer e kanë të ikaluar shpetsin e qarkullimit në vendet të banimit, kurse 317 shofer i ashtë vendeve të banimit. Ndërka që nga MPB gjithashtu informojnë se vetëm në teritorin e qytetit të shkupit janë shqiptuar gjithsej 177 sankcione, prej të cilave 86 gjoba për të kalimin e shpetësis e lejuar, 14 gjoba për nga sin automjetit papat e në shofer, 4 sankcione për kundërvajtje të cilat të kryen shoferet e motocikletave për ndryshe në mos respektimin e regulave të komunikacionit, muaj i gusht do të mba për të për aksidentet të shumëta që kanë dodur në trafik, që fatke qësishti disa prejtyre kanë përfunduar me fatalitet.